Nuk është se kam ndaj vështirësi për ta thënë këtë gjë, por shumë herë kam preferuar që mos bëj komente për cilë për ata që unë jam akoma aktor në fushë. Dikur do ta kem sigurisht një koment, me këtë nuk është se po i shmangem. Sigurisht që një ndërsimas me, pra opozita sot, apo prej 2 vjetësh, le të themi, është një problem shumë pa të brëndshëm. Dy pjesë, problemet tila, edhe ku unë asnjëherë nuk kam deshtyr, sepse ne nuk mund bëna, në është çështë të një partie tjetër. Sigurisht që unë kam mendimin tim, do ta them hapur. Me thënë drejtën, Sokol, në 2021-shën unë mendoja që Shqipëria ka nevojë për një shafët, pra të ndryshojë, të vinë ca të tjerë. Nuk më ka thënë njëri sot, s'më ka thirrë ndaj një, ne të vegjëlve, se këta janë të mëdhenj, dhe thotë, shiko, do bëjmë një rrugëtim bashkë, po shumë mirë, se ne jemi gjithë kush më shfiton në darkë. Pra, edhe në qëse ti fletë për një opozitë, ata që përbëjnë opozitën, duhet ulen, thonë, shiko, a të bim dhe akord për këto linja, që do vazhdojmë... Federat, dikush ka thënë. Falë, dikush më thotë mu pëse shkove në miting, po unë të një do marrë vesh miting nga televizori, dhe unë e kam thënë përgjigje, kush do më vijë ke mitingi që bëjë unë për çamrin, atyre dhe i shkoj, pëse u bëhë kështë si qokë të një. Pra sepse unë nuk jam, i bje njoni da ullë dhe se të shkoj unë, më falë, se kam tarë për këtë punë tjerë. Jo, do i këthejmë përgjigjes. O me ty në të gjerë, o me një marrë me beler. Normal, dhe sigurisht që ishte vënd për podi unë dhe unë ishë qëndrim shumë i qartë i jonë. Tani, derim sot, opozita nuk ka bërë një analizë, se ti kërkosh të ringrijesh mas një moment, ti du të analizosh që qa shkoj mirë, qa shkoj keqë, qa do riparem. Derim sot, asni nuk më ka thënë që pse ne për 35.000 vota, apo për 15.000 vota që kanë prodhuar 8 mandate, ti e di që njoft mirë sistemin për ato bishta, dhe pakët brain elektorale është pa mundur në këtë kohë që kemi akoma më shumë në një organizim shumë mirë që ka Partia Socialiste. Tani, unë nuk e di sot e kse dite që pse LSI-a për shumë nuk bëri marveshe me PD-n. Do me afton dhe kaq në tavolinë që ne sot fritëshim në një situatë tjetër. Tani, unë nuk do varpoj prafë si i bina njërë një lodrës edhe të marë pritë se kemi lënë... Sikur shkuptojnë, kur bëjtë këpite, bëjtë gjithë shkuptojnë. Hopra, tani kjo më fyën dhe inteligencën, edhe këta që njerë që përfajtësojnë, nuk kamon men me hikas mas njënë e asmë tjetër. Shkoj mas shpis time, mas pëdijus edhe mas babes tim. Me këta e kam dëtyrinë. Tani, iku kjo, se duhet kurojnë pra që dërtojnë një gjithë tjetër. Sigurisht që kriza e brëndshme që ka asot, do është dhe unë nuk mund të ty dhe të themë, se mund të themë nësa dush, vete zionë dhe lullin, vete majtën, tani është qështje tyre. Sigurisht Shqipëria nuk mund të bëjë do të rukëtim pa fatin e madhë, që kemi aleatë si shtetë bashkurë të Amerikës, apo Italia dhe Gjermania. Se më kujtoni që i kështë zëvënsu në Austro-Ungarinë e kohës, edhe kush lexon gjeopolitikën e di që aty vinë prapa, masi 100 vjetës, aty vinë prapa ato plaka tektonike. Pra, këto kombe janë pas në. Janë eksistenciale për ne dhe për eksistencën Shqipëris, Kosovës dhe për rejturin tonë që, si që thash, kemi qenë vënd europian, për në kara gjithmonë me qenë në përëndërit e lindjes. Tjetra, sigurisht shumë herë ti mund bë shumë mirë, po du të hapësh kraun. Ma është dhe i pjesë Kosovës, ju të vinë njëri tjetër dhe të njalli prapë shpresë. Por, kam dëgjuar dhe teori që hajtë bëjmë i bashkim mekanikë. Sigurisht që e mi presë zotin Duka, që mundohet marë inisiativa, pra ta lëvizi këtë gjë. Po, edhe t'i gjoha njërin, jo zotin Duka, po di këtë që thoshte, ore po su bashkun zvinë asë njërë në pushtet. Pyte parë që mërë si qytetarë, thashore, pëse të vini ju në pushtet? Se t'vinë këta pushtet është halityre, unë po flasë si qytetarë tani. Pra, në qësë ti më të mundë, së do vini në pushtetë, që problemi, është problemi jotë që zvijem pushtetit. Unë si gjithetarë duhet di, ore, pëse do vishëm pushtetit dhe që do përshë... A kejnë alternativët mirë se këta që janë? Pra, nuk mjafton edhe kjo që përbëjnë qëndresa, dhe kësikur që është të nevojshme në momentin caktuara, por opozita dhe të regojë që pëse duhet vijem pushtetit dhe që di bëjmë më mirë se sa këta që janë sot, dhe mi gjitha ka nevojë për një ekip, për një ekip të ri, të cili të njallë shpresën, po tjetë edhe një perceptus i problematikë që thamë tjetër, pra nuk, unë detektoj, ne për para, të kujtoj së kërë matëshme breza, pra gjithmonë të është breza e prindëve tanë.
sot nuk matemi më me brezat. Sot kanë ndryshuar kaq shpejt teknologjia dhe koha, sa që ne duhet matemi me orë, me muaj dhe që të kapim me Europën, me një shpejtësi akoma më të madhe. Pra e thënë kështu, Zoti Berisha, nuk është e kjo piktura që ndresa, po tani nuk më takon mua që ta them, më takon ata që kanë zgjedhur dhe mbajnë. Sigurisht që është një person karizmatik, që ka boja 30 vjet betejë në Shqipëri dhe nuk jam un personazhi që duhet i them atij se ç'a duhet bëj. Un them që opozita të vijë në pushtet duhet t'rregojë dhe të ketë një alternativë të qëndrueshme, të kthehet tek e djatha e qëndrës djathtë, pra ne duhet ata duhet lidhen fillim dhe thonë që shko, ne jemi opozita qëndrës djathtë, ku ne parimet tona janë takset e ulta, shteti i ulët, i vogël etj etj, mund të kemi një vektor të majtë për të bërë bash si shtet social, në mënyrë që përfundimisht në Shqipëri të kthehet këtu e majta dhe e djathtë, edhe ne pastaj të bëjmë një debat se kush është rruga më e mirë për ta çuar ekonominë, se ku shefto të majtë që bëjnë taks progresive dhe që taksojnë më shumë pagën punën se sa kapitalin, këtu ngatrohet historia. Pra, diskutimi është më i gjatë në mënyrë që ne mos të jemi siç kemi qenë këto 30 vjet, që një çet do të heqë nga puna një çet tjetër. Pa dyshim që sot ka zhbalanca të mëdha, edhe për shkak të mbingarkesës që ka me pushtet të opozita. Sepse, që se flasim për dhe me këtë do të mbyll, vetëm këtu në Shqipëri mund të gjosh që i mori majorancat gjithas e alan këta, jo më jo, në demokraci nuk duhet i marrësh.